të lëmë në qetësinë tënde, Moza. Po kur mbaron spektakli, mbaroi apo jo? Edhe pak ka, edhe pak, edhe pak. Po ça po bëni, ka, më duket ka më shumë veta se sa shtretër, si do ja bësh? Po ç'ke, do t'i rregullojmë të gjitha, do t'i rregullojmë, të gjitha do t'i rregullojmë. Në qoftë se është për divan, jam dhe kandidate për divan. Për divan, a? Ah, okej, okej. Bam, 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 nuk të du, nuk të du, bam, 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 tak, burrë, gru, kalamoj, gjitha, nuk të du, gjithë dalin çuna, se thonë që kur e bo seksin me inat, dalin çuna. U shtu familja, trashëgim, Grua e fort, bravo! Po patën, mund ta therim. Mund ta therim patën. Po ti lejohet Akili, nesër. Po jo, po ti morë më zemra. Si vite zguvëm. Jo, jo. Pas ta nxjerr mirë. Po ti ngele i martum, ti ke vra veten, hajde re këtu, ndaju, divorcoju, pastaj... Do marrësh ti? Mund të marr në vend, pa merr ti mu. Po me ça do merremi, me gjithë familjen? Si? Po unë Majmë njëri tjetrin. Majmë njëri tjetrin. E majmë, ë? Mu mirë më vjen me ty, se ti italian je. Unë jam rregull fare. Flokë. Më duket se gjash. Loz? Flokë. Flokë. Ftoht? Flokë. Ftonjtë? Flokë. Flok? Bo, bravo, flok. Unë jalla që do me thonë Luka unë, të shku mas ti. Happy nation, living in a happy nation. For the people. A keni në një ofertë? Një ofertë Po. kimi 30 deri 50% deri në maj. Ti më the banoj Kavaj. Më rrejte. Se më rrejte. Ti pri. Do u fluturoj, do u fluturoj, atë që ma punoj, unë do t'ja punoj, first class, jo me pras, ai me pras, u first class. Bravo! Unë e shkatroj. Dëgjo, ti gjithsesi first class, ai gjithsesi me pras. Ciao. A e di ti kush është babai im? Babai tim Po. apo babai Jo, jo, im? babai tim, babai tim. E di ti kush është? Baballar zakonisht Jo, po, të dife. jo, po, mos mos thu. Ermal, po çdo Ermal, çdo. Çdo Ermal. Më shajnë mu, më shajnë mu, e vjetër, e vjetër, po gjithë për vete flok falso, botox. Arbana, a mund t'japim mund t'japim dhe një duartrokitje shumë të madhe për kecat e Mozës? Qe ti e veç. Ore! Ore! Yes! Ore! E shijove, e shijove performancën e Si pash. quhen ato? Ore qingj i vogël, pse me ndushëm? Dice che bote, ma non la contate. Ty apo do lani hesapet e pa zgjidhura që keni jashtë? Më vjen keq, unë asi lloj, më vjen keq që më percepton kështu, je shumë katunar ndonjëherë habitem fare në kuptimin më të keq fjalës katunar, se jam të mrekullueshëm. O sa u kundër Një gjë që është kryevepër, që e ka thënë një Po ti e gjë. di që unë e di që thua kryevepra, por nuk pret. Jo, se kam thënë unë, se do ishte mirë ta kisha E po thënë. fillo thuaj ata, pra mos më përdor tjerë. Se është kryevepër. No, no, nuk e pranoj. Nëse është një tjetri nuk e dua. Po ik pra, E ik tjerë. me të sënë, se s'kam ça do të bëj. Dakor. Po deri tash ta ta bëj unë natën time kot tash shiko. Ik me të sënë, se- Ti këtë që Moza po bën me Adin, duke patur një partner, si e si e vlerëson? Ua, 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 moj mami, u bë fakt, mu u bë fakt! Ua, u trashëgofshim Adi! Ti s'munësh me pranu edhe mu tranu Kam qenë pa make-up, sot Këto ditë shumë e bukur. Jam më e bukur ashtu, Me ë? bardhi është shumë e bukur, pse nxihesh? Dua të nxihem. Si bëhet cigare. Uroj që Moza dhe që dorë të të lajsitet nëpër ekrane. Po iko budall më lë rehat. Ty të ka ardhur te una, mu më ka ardhur te una, çoje pak fustanin, se që ashtu është puna. Po s'buaj gare, se sot dashni, me fare, fare tuja, unë jam gi, nuk o marre, po du me t'ni, me t'ni, me t'ni, e ndjej erën tane, kilometrat i bane, Edhe Ti po vjen, zhakun ti po ma vjen, ti po qone. vjen ti. O Getoar, E me drone. Zhakun ma çove me drone. o Getoar, po shife kush është tu, çoj dron se nuk du marrë Do e çoj, lekët. do e çoj, do U e dronof. Ti ke të prek me lule që ke vesh tani. Ta lujti vesh kjo. Tash ti e gjete orën me i vesh do. Na ndriti sy të lule ka këtë. Janë pantallona të shkurtra, nuk janë të brek. Po kishe brek, s'ke faj. Po në këtë orë gjumi, qa mund t'jenë ato? Kishe brek. Po për pantallon të shkurtra, për të fleti veshëm. Po këto po, po gjumë. Ky ky Geti i varfër është? Ha? I varfër është Geti apo i, apo i pasur? Getar. Pasur, more, qysh. Po çoj drona hajvan, çoj. Sa herë ta kena knu këngën o legen. Po, Bateria ishte duhet bërë reset. Pas kanë humbë se sare dër tash. Mhm. Ke hum kalin lom, Si më si ishte ajo? kalin lom. Ah, se të gjitha ndryshe ka bërë trurin. Mu si u merrin ndryshin e Edhe ty, u trema E di? Jo. Do me thonë...